Përshëndetje në zënës të klasës së 11, do të jemi së bashku në orën e gjeografisë. Tema me cilën do të njeheni sot titullohet Disa nga njësitë përbërëse të nën rajonit Verilindor. Vazhdim. Le të njihemi fillimisht me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimore, ju do të jeni të aftë të përcaktoni në hartë shtrirjen gjeografike të maleve të Lurës, malësisë Pukmirdit dhe Pellgut të Matit, të përshkruani veçoritë natyrore të secilës prej tyre, të analizoni dinamikën e popullsisë dhe veçoritë e zhvillimit ekonomik të këtij nën rajoni, si dhe të tregoni perspektivën demografike dhe ekonomike të këtyre nënjësive të këtij nën rajoni. Jemi gati për të filluar, do t'ju prezantoj pra sot me tre pjesë të tjera përbërëse të nën rajonit Rilindor. Do t'a nisim fillimisht me vargjet e Lurës. Vargjet e Lurës shtrihen midis Pellgut të Matit në Perëndim dhe Luginës së Drinit të Zi në Lindje, Luginës së Sriqes në Veri dhe Luginës së Zallit të Bulqizës në Jug. Ato kanë një shtrirje në formën e vargjeve paralele me drejtim Veri-Jug. Bazuar në ndërtimin gjeologjik dhe në strukturat shkëmbore, vargjet e Lurës ndahen në dy pjesë. Në vargun Verilindor, që përbohet kryesisht nga shkëmbin të tipit gëlqeron dhe reljevi i tyre është i coptuar nga degët e lumit Drin i Zi, kjo apsir ose ky varg përbohet nga tre male kryesore, mali i Runjës, mali i Zebës dhe mali i Oroshit, ose i njohur ndryshe dhe si pjeshkët e Oroshit. Për sa i përket vargut të dytë, ai është vargu jugor dhe përbohet nga shkëmbin ultrabazik dhe gëlqeror. Në të dallohen tre kurrize malore: kurrizi i Runjës së Lurës dhe Runjës së Peshkopis, kurrizi Mali i Lurës dhe kurrizi Mali i Dejës e i Linosit. Në këtë hapësirë territoriale të vargjeve të Lurës, dallohet edhe parku kombëtar i Lurës. Shihni imazhin e paraqitur, një fotografi nga lart që ju prezanton me sytë e kaltër të Lurës, të njohura ndryshe dhe si liçenet e saj. Sipërfaqja e parkut kombëtar të Lurës është 1280 hektar dhe ky park u shpalli till në vitin 1966. Pjesë e parkut, përveç zonave të bukura të maleve dhe formave të tjera të relievit, janë edhe liçenet me origjinë akullnajore të periudës kuaternari. Në këtë hapësirë janë gjithsej 12 liçene, por vetëm 7 prej tyre kanë ujë në përhershmëri, ndërsa liçenet e tjera janë të përkohshëm në varësi të reshjeve, të cilat bihen në stinën e ftohtë të vitit dhe shkrin gjatë muajve pranverë dhe verë. Përveç liçeneve me origjinë akullnajore, pjesë e parkut kombëtar të Lurës, që shtrihet në lartësi 1700-1800 metra mbi nivelin e detit, janë edhe një numër i konsiderueshëm cirqesh akullnajore. Ndër liçenet më të famshme të Lurës, përmendim liçenin e Madh, liçenin e Zi, liçeni i Lopëve, liçeni i Luleve e të tjerë. Gjeshfishta ka thënë, nëse nuk e shkuar në Lurë, atëre nuk e ke parë Shqipërinë. Kështu që duhen parë liçenet e Lurës dhe duhet vizituar parku kombëtar i Lurës, i cili është një pasuri e jashtëzakonshme natyrore e vendit tonë. Vetëm do marrë në konsiderat dhe fakti që pamja që mund të hasim mund të jetë paksa ndryshe nga çka qënë vite më parë, sepse mbi këtë territor, për shkak edhe të mungesës së kontrollit, ka patur një masakër ekologjike në drejtim të shpyllëzimit pa kriter. Por vitet e fundit kanë filluar masa të rigjeneruese për parkun kombëtar të Lurës dhe kanë filluar të bëhen realitet masat mbrojtëse kundrejt këtij parku. Kështu që shpresojmë që kjo situatë të përmirësohet sa më shpejt dhe Lura të kthehet në identitet. Do të kalojmë tani tek klima e territorit të vargjeve të Lurës. Për sa i përket klimës, ajo është tipike malore, por ka një ndryshim nga perëndimi në lindje. Në shpatet perëndimore të vargjeve të Lurës, dimri paraqitet më i butë dhe shfaqet më së shumti me reshje të shirave, ndërsa në lindje klima bëhet më ashpër
dimri më i zgjatur dhe me temperatura të ulta, ndërko që reshjet e shiut janë lënë në vendin reshjeve të dëborës. Ndërsa, përsa i përket zhvillimit të hidrografisë, rrjeti hidrografik përfaqësohet nga një numër i madh përrenjsh malor, kryesisht dreg të drinit dhe të matit, gjithashtu edhe nga rrjetat e sipërme të drinit të zi dhe të matit, ndërkohë që këtu has edhe rrjetat e sipërme të lumenjve ishëm dhe erzen, përveç tyre edhe liqenet që unë ju përmenda pak më sipër. Përsa i përket zhvillimit ekonomik, vargmalet e Lurës faktikisht karakterizohen nga një ekonomi bazë që mbështetet kryesisht te blegtoria, dhe kjo e fokusuar në mbarështimin e bagtisë së imët, por një rol me rëndësi në këto vitet e fundit ka zënë edhe dega ekonomisë pyjore dhe turizmit. Turizmi madje shihet si prioritet për të ardhmen dhe po bëhen përpjekje për ta reklamuar sa më tepër këtë zonë dhe për të tërhequr qoftë turistë të brendshëm, qoftë edhe turistë të jashtëm. Do të kalojmë tani tek malësia Puk Mirdit. Kjo malësi shtrihet midis luginës së Drinit në veri dhe asaj të Fanit të vogël në jug e në juglindje, ndërsa në perëndim ajo kufizohet me urtësirën e Shkodrës. Reljevi i cili përbohet nga gropa dhe male të veçuara është kryesisht i ndërtuar mbi formacione gjeologjike të larmishme, ku vendin kryesor e zën shkëmbind magmatik ultrabazik. Siç mund ta vini re dhe nga imazhi që unë paraqita, ky është një relief mjaft piktoresk, por në të njëjtën kohë edhe i larmishëm. Për sa i përket relievit, këtu hasen disa lloje relievi. Tipet e relievit më të zakonshme janë ai strukturoro-eroziv, denudues, lumor dhe karstik. Më herët ju jeni njohur me faktorët që i krijojnë këto lloj relievesh. Pjesët e rëndësishme të relievit janë mali i Munellës, i cili ndodhet në pjesën qendrore, së bashku me malin e Tërbunit dhe të Kushnenit, malin e Krabës dhe të Kunorës së Dardhës, duke krijuar pjesën më të lartë të malësisë, ndërsa pjesët periferike që rrethon qendrën e lartë janë gropa tektonike si gropa e Ballës, gropa e Qerretit dhe gropa e Pukës. Ndërkohë, pjesë e këtij territori janë edhe luginat, të cilat shpërndahen në formë rrezore dhe janë krijuar nga rrjedha e lumenjve Fani i Madh dhe Fani i Vogël. Në foto, një pamje nga larg e malit Munellës. Kalojmë tani te tiparet e klimës. Për sa i përket klimës, klima në këtë hapësir, pra në malësin Puk Mirdit, është mesdhetare malore me dimër të ashpër dhe me verë të freskët. Temperatura vjetore luhatet nga 8.8 deri në 12 gradë Celsius, ndërkohë që karakterizohet nga sasi e konsiderueshme e reshjeve, madje në raport me dy njësitë e tjera që do të njihemi në këtë mësim, mban rekord për sa i përket reshjeve vjetore me rreth 2000 mm reshje në vit. Do të kalojmë tani te rubrika tjetër e cila lidhet me ekonominë. Për sa i përket ekonomisë, ajo bazë është përpunimi i lëndës drusore, por luajnë një rol të madh edhe degë të tilla si bujqësia dhe blegtoria. Për sa i përket të bujqësisë, kjo hapësirë është e dalluar për kultivimin e misrit, patates, mollës dhe arve. Ndërsa për sa i përket blegtorisë, banorët e zonave kodrinore dhe malore merren me mbashtimin e bagtisë të imët dhe të derrit. Por nuk duhet lënë pa përmendur nën toka, e kësaj njësie është mjaft e pasur me minerale, ku dominon minerali i bakrit, rezervat e të cilit, siç edhe kemi mësuar, kanë qenë të shfrytëzuara deri në vitin 1990 dhe pas vitit 1990 një sër minerash janë mbyllur për shkak të mungesës së investimeve. Ndërkohë që aktualisht ekziston një kompani e cila njihet si kompania Tete. Kompania Tete ka krijuar projektin e saj në Spaç për të rivitalizuar minierën e nxjerrjes dhe përpunimit të bakrit në këtë territor. Dhe shihni në foto imazhe të vendosjes së kompanisë Tete, e cila duhet thënë që është një kompani turke që ka nisur investimet në Spaç prej disa vitesh tashmë.
Një sija tjetër me cilën ju do të njeni është pelgu i matit. Pelgu i matit është i lidhur ngushtësisht me lumin që kalon në këtë hapësirë dhe që ka mundësuar edhe modelimin e reliefit, pikërisht me lumin mat. Pelgu i matit shtrihet midis vargjeve të Lurës në lindje dhe vargjeve të Skënderbeut në perëndim. Në pjesën veriore ai kufizohet me malësin pukmir dit, ndërsa në jug kufizohet me malësin e martaneshit. Përsa i përket reliefit, reliefi është i vendosur mbi formacione geologjike dhe përbëhet nga gropa, kodra të buta dhe lugina, ku lartësia që dominon luhatet nga 200 në 400 metra, ndërkohë që gropat midis tyre ndahen me anë të pragjeve. Do të vazhdojmë tani me ekonominë. Përsa i përket pelgu të matit, ky rajon është i mbështetur në sektorin e ekonomisë bujësore dhe në energjetik. Në drejtim të ekonomisë bujësore ka ndikuar edhe demografia, e lidhur kjo me lëvizjet e popullsisë pas 1990-s. Një numër i madh i banorëve, kryesisht mosha e re, është larguar në drejtim të rajonit perëndimor ose jashtë shtetit tonë, dhe kjo ka çuar në rënjen e forcës punëtore. Dhe për këtë arsye, pjesa më e madhe e popullsisë momentalisht në këtë territor jeton në fshat dhe kësaj merret me zhvillimin e bujqësisë nëpërmjet kultivimit të produkteve të tilla si misër, foragjere, perime, ndërsa për sa i përket blegtorisë merren me mbashtimin e bagëtive të imta, gjethëve dhe dërrave. Në territoret pranë lumenjve është i zhvilluar edhe peshkimi, ndërsa energjetika është e përfaqësuar me hidrocentralet e Ulzës dhe të Shkopetit, roli të cilave është i rëndësishëm si në zonën përkatëse, por edhe në nivel kombëtar. Ndërsa përsa i përket zhvillimit të industrisë, është e zhvilluar industria e përpunimit të mineraleve, cila momentalisht përfaqësohet me fabrikën e prodhimit të ferrokromit në Burel, ndërkohë që para vitit 90 në ishullzinën e Bakrit në Rubik bëhej pasurimi dhe përpunimi i këtij minerali. Shihni imazhe nga uzina e ferrokromit e cila ndodhet në qytetin e Burelit. Ndërkohë, momentalisht do ndalemi dhe te klima, e cila në këtë territor është përgjithsisht e butë kur e krahason me dy njësitë e tjera dhe karakterizohet nga sasi e madhe reshesh mesatarisht 1400 mm në vit. Për sa i përket hidrografisë, hidrografia është e pasur, përfaqësohet nga lumenjt mat, fani vogël, gjadri dhe një sër përreqsh. Në foto paraqitet lumi i gjadrit. Ky ishte edhe mësimi për sot. Unuroj që ta keni patur të qartë dhe sa më të kuptueshëm. Filloni ta lexoni tekstin tuaj dhe nëse do të hasni ndonjë paqartësi, më kontaktoni. Bashkë do të takohemi në orën tjetër të mësimit. Deri atëherë kujdesuni për shëndetin tuaj dhe mos harroni, siç u thash, më shkruani nëse do të hasni vështirësi. Nga unë mësuese Eliona, paçi një ditë të bukur.